Mirë, mësuam diçka më shumë, por kthehemi tani tek realiteti ynë dhe tek pandemia, sepse e kemi thënë shpeshherë që dhe po shikojmë që shumë vende në botë po alarmohen duke paralajmëruar një dimër me shumë epidemi ende, por në vendin tonë jemi paksa më të relaksuar, po të shikojmë nëse është justifikuar gjithë kjo. Kemi doktorin Ilir Alimehmeti, i cili shpeshherë vjen në programin tonë për të na ndihmuar për të kuptuar më shumë. Doktor, e kemi marrë shumë easy, duhet të thënë, po jemi të justifikuar që jemi kaq të relaksuar në këtë aspekt? Varet se me kë e bëjmë krahasimin gjithmonë, po për sa I përket dimrit, do jetë dimër, siç ne presim me çdo virozë respiratore që ka, tani kemi edhe hyrjen e gripit, diskutohet hyrje variantin Delta e kemi qartësisht pranishëm. Varianti Omicron pritet të vijë në numra, sepse kështu me individualitetet nuk e ndajmë dot a kanë ndonjë rast apo jo. Por shifrat aktuale që kemi ne janë aktualisht në zbritje. Ajo çka ka një hipje dhe kemi shumë njerëz që janë me një rrufë tani se kanë pse edhe këto gripa të zakonshme. Ndoshta duhet të lajmëruar që mos të hyjnë direkt antibiotikëve që në momentin e parë që kanë një rrufë, sepse shumë njerëz po marrin sot antibiotik për rrufë. Se do na krijojë problem shumë të madh. Po le ta shfrytëzojmë këtë moment, këtë hapësirë, doktor, për ta thënë këtë pse është një diçka e rëndësishme. Shqiptarët I kanë pak qef antibiotikët si karamele kështu, por që këshilla është pra jo antibiotik me rrufat stinore më një herë. Me asnjë lloj virozë. Qartë. Duhet ta ndjekim sepse antibiotiku me virozat në fakt nuk është as efektiv. Këtë e mësuam ne. Por le të flasim pak, për Omicronin. Çfarë dim që s'dinim 2 javë apo 3 javë më parë pra rreth këtij varianti, sa I fort apo I rrezikshëm është, sa e fort është smundja që ai shkakton, nga sa duket, janë ca të dhëna që flasin që është një smundje më e butë. Ka shumë dhëna të tilla, nga njëri krah është fakti që qartësisht është më I transmetueshëm, të paktën për sa I përket Anglisë pritet që të jetë dominant për gjithë Anglinë në pak ditë, Londrën tashmë e ka dominuar prej ditësh. Ka një kohë dy fishimi nga 3.2 në 3.6 ditë, që është paka shumë gjysma e kohës që kishte Delta, pra është më I shpejt. Kjo është arsyeja pse po e dominon Deltën, është thjesht më I shpejt. Kurse nga pikpamja klinike, që në fakt neva jo na intereson, pra ne nuk na intereson shpejtësia është një element, po edhe klinika është e rëndësishme. Flas këtu për individin, se për spitalet, për sistemet shëndetësore është komplet diskutim tjetër. Për individin, nga pikpamja klinike duket më I lehtë. Pra, a është ky efekt se nga Afrika e Jugut shohim ne të parë, sa atje kanë nisur. Dhe shohim spitalet e Afrikës Jugut ku shohim 80% të shtruarve që nuk janë në oksigjen. Një numër shumë I madh I tyre është zbuluar pozitiv sepse ka shkuar në spital për arsye të tjera, tip për një operacion apo gjëra të tjera dhe është testuar dhe është gjetur pozitiv. Po nga ani Covidit nuk ka një shqetësim. Shef një të pestën vetëm që është në oksigjenoterapi dhe tani mendoni spitalet tona, a kemi ne një person vetëm ndër 5 me oksigjen dhe 4 tjerët pa oksigjen? Pra, kjo qartësisht është një smundje më lehtë nga ana klinike dhe ka dhe prova laboratorike tashmë që japin arsyetimin. Pse? Një element erdhi nga Universiteti I Hong Kongut që thonte pikrisht që transmetohet rreth 70 herë, është rreth 70 fish më I shpejt sepse është rreth 70 fish më I lartë në gryk dhe në hund. Ajo shumimi I virusit, por në mushkëri ku të bën smundjen e rëndë është 10 fish më I ulët. Prezenca e këtij virusi në krahasim me variantin origjinal. Kjo I jep arsyen e smundjes më të lehtë dhe ndërkohë që nga instituti që drejtohet nga zoti Fauci vjen një tjetër e dhënë që limfocitet T, pra ato përgjigje qelizore që ne kemi, që ofrohen qoftë nga imuniteti natyror, qoftë nga vaksina, në fakt nuk ka ndryshuar ndonjë gjë e madhe. Ka ndryshuar vetëm një epitop ndër 52 të ndryshëm që ne njohim. Që do të thotë ato vazhdojnë e njohin këtë njësoj si variantet e tjera. Kjo është arsye, kjo mund të jetë një tjetër arsye pse smundja rënd nuk shfaqet as shumë. Pra, dhe nga ana virusit, por dhe nga ana imunitetit të ofruar. Pra, që qelizat T, pra, që janë mbrojtja natyrore e trupit, nëse pra kanë bërë një ndryshim të vetëm në 52, nëse ky do të ishte? Pra, kjo është një nuk e dim pse, pra, çka shohim në Afrikë, pyetja e madhe e Europës ishte çka shohim në Afrikë, a është efekt I virusit vet apo është efekt I faktit që atje 70-80% e popullatës e ka kaluar variante të tjera, sepse me vaksinimin janë shumë poshtë. Por 70-80% është llogaritur që e kanë kaluar. Pra që do të thotë, apo është efekti I imunitetit. E pastaj po të kthehemi neve në Europë, ne nuk e dimë
Duket që të dyja këto arsyetime janë favor. Pra dhe virusi jep një smundje pak më dobët, por dhe imuniteti vazhdon funksionon goxha fort. Ajo çka ka rën niveli antitrupa neutralizus, pra që do të thotë, personi është i mundshëm të infektohet, pra të dalë pozitiv në tampon, por smundja e rënd është shumë më pak e mundshme tek personat e imunizuar, pra qoftë që kanë kaluar, qoftë që janë vaksinuar. Pra, pyetja e madhe është çka duhet bëjmë neve në ndërkohë, sepse do të ekspozohemi. Dhe është parë qartë që ky ka përcen mbrojtjen imunitare, pra të infekton, të pozitivizon në test, por smundjet e rënda ulë shumë atë tepër. I bje që këta duhet të izolojmë njerëz që në fakt nuk janë shumë, nuk kanë ndonjë problem të madhë, kjo duhet parë në strategjit, sidomos për personin shëndetësor. A do mbash 10 ditë shtëpi një person që ka rrufë, që ka dhimbje gryke, dhimbje koke, sepse i ngjan shumë virozës. Pra ka një problem atik. Po mirë, doktor, si rezultojnë? Janë më tepër të mbrojtur ata që janë të vaksinuar ndaj omikronit apo ata që kanë kaluar dhe që kanë imunitet natyror, që kanë kaluar më parë virusin? Dhëna shumë sakta duhet presim akoma, sepse jemi akoma shumë afër. Vetëm ajo që ne shohim Afrikën. Dhe po ta shohësh Gautengu, pra që është ai rajoni ku është ka qenë vatra e parë omikron, po Gautengu është 16 milion banor, kështu që është një popullatë goxha, ma Gautengu ka filluar rënjen. Pse? Sepse një virus kur është sa më i shpejt jetë, aq më shpejt arrihet ajo vala dhe mbyllet koha dhe kush është problemi? Edhe smundja kalon më shpejt, po thonë. Po pra. Smundja është rreth një muaj më sa. Po dhe njerëzit e kalojnë më shpejt sepse ka dy fishim vetëm 3 ditë. 3 ditë e gjysmë, kështu që kalon shumë më shpejt dhe ajo vala është shumë e ngushtë, pra nuk zgjat ato kohët që pa me variantet e tjera. Dhe Gautengu është në rënje dhe pritet në ditët në vijim që gjithë Afrika Jugut të fillojë dhe të bjerë, e megjithatë atje në spitale nuk po shohim atë dramën që pam me variantin Beta, me variantin Delta. Pra variantet e më pashme, se është e po e njëjta Afrikë. Dhe në qovë sa tje ne shifnim, gjatë variantit Delta, kishim rrëth 1700-1800 vdekje në javë, tani shofim 20. Dhe edhe këto 20, nuk kemi të qartë se qëfar janë, sepse ka dhe Delta, ka dhe të smurë, vazhdojnë të smurë të rëndë, pra problematika vazhdojnë që ndronë për ata, po qartësisht problematika shme ullet për smundin e rëndë. Edhe njëherë i këthemi, a është kjo merit e virusit, apo imunitetit, të ofruar nga infekcionit dhe vaksinat, duket se janë të dyja. Pra është një kombinim i të dyjave, kështu që neve akoma nuk kemi në valë omikron, që do të thotë duhet përgatitemi nga njërja krah është shteti që bën përgatitjet e veta, dhe nga i krah është se cilë çdo individ që duhet ngri imunitetin e vetë, qoftë për mes vaksinës, po qoftë edhe për mes ushqyres shëndetshme, vitaminës, zinkut, përmes gjumit, të rregullt. Pra, kemi sa gjëra që kemi ndorë edhe vetë si njerëz që të bëjmë, sepse të jemi të bindur gjithë do ekspozohemi ndaj këtij variante. Do mandarina ka. Po patjetër. Ushqyerja është shumë. Jo, realisht e këmendoj ndonjëherë që këto vitaminat që duhen edhe për ato, i kemi stinore tani. Po doktor, u bë ose po bëhet pak na pak 2 vjet që kur ne ke filluar të jetojmë me këtë realitet më vonë marsin e 2020-s, dhe pa afron marsi 2022-shit së shpejti. Dhe flitja atëherë për pandeminë, në krahasoj me pandemitë e tjera në histori, dhe mbaj mend që lexova dikur që thoshte pandemia nuk do të mbarojë me një bang, po do të mbarojë dal nga dal. Absolutisht. Si ta konsideronim omikronin? Se janë disa shkallë tani që po apo ngjisim apo i zbresim, vështirë të thuhet, por që kam përshtypjen që edhe shfaqja e këtij virusi, këtij varianti si të tjerët, është e curia e vet pandemisë apo është pandemia që neutralizohet apo natyrohet apo si ta shikojmë? Zoti Tegnell, i cili është krye epidemiologu në kundër Covidit në Suedi, që në fillim fare ka deklaruar që ky nuk është një sprint, është një maraton. Do thotë do jetë një kohë e gjatë dhe në fakt e drejta qartësisht po jepet asaj lloj. Se kur na thoshin vitin 2 vjet, rrotullojmë pse thoshin s'ka mundësi, po që edhe qartësisht ne mund të jemi 2 vjet të mbyllur në shpellë, pra kjo është patjetër dhe shumë e drejta është qartësisht në krahun e Suedisë. Pra tani që kaluan kohën, ne tani mund të shohim që sërish disa shtete po bëjnë lockdown-e të kota, sepse sërish do ta kalojnë, nuk mbyllet dot cikli me lockdown-e. Mbyllet përmes vaksinimit kurse është i vaksinuar dhe fillojmë aty, por duket çdo maraton atë vrapin e fundit e ka sprint. Pra e ka një shpejtim. Ndoshta ky është shpejtimi i fundit maratonës. Pra ky omikron, duke qenë kaq i shpejt, duke qenë se infekton kaq shumë njerëz dhe do japë imunitet e me radhë,
është i shpejtë, kështu që për Anglinë që ka filluar mund ta kalkulojmë që problemi atyre do i mbaroj rreth shkurtit. Shtetet e tjera varësisht se kur i hyn problematika, sepse do bëj ditë të veta. Megjithatë, Shqipërinë e gjen me 1% shumë të lartë njerëzish që kanë kalu, 1% e rëndësishme është vaksinuar, pra unë do thoja që nëse marrim si popullat, ne mund të ngjajmë shumë Afrikës Jugut. Qoftë për imunitetin, po edhe për popullatën, kemi më të re se sa që ka Italia apo që ka Gjermania, pra ngjajmë nga ky drejtim, patjetër nga ana gjenetike jemi shumë ndryshe. Por demografia, por nga pikpamja demografike dhe nga pikpamja e imunitetit të komunitetit jemi shumë ngjashëm. Kështu që unë do shija një skenar shumë ngjashëm me ato që shohim sot në Afrikën e Jugut. Pra numra më të lartë ndoshta të infektuarish, por numra spitalor shumë të ulët. A do të shkojmë në këtë realitete sepse po lexonim sot edhe për Fauçin që thoshte që ndoshta vaksinimi do të jetë edhe mund të jetë sezonal në varësi të mbase edhe të varianteve që po dalin. Do të arrim, do të bëhet si thua po, një realitet i normal është, marja e vaksinës? Është një parim, që ky virus mund të kthehet në endemik. Pra vazhdon, sillet, kemi boll koronaviruse të tjera që janë endemik që shkaktojnë rrufën e zakonshme, HKU1, OC43, 229 tesa për të përmend 2-3 copë të tillë. Por në fakt ndaj tyre nuk është prodhu ndonjëherë. Do të thonë nuk kanë bërë vaksinë, sepse nuk ka qarkulluar ndonjëherë dhe jam më tepër variantet e gripit A dhe B. Pra këto që kemi ne tani kemi 4 lloje të ndryshme. A do jetë nevoja që kjo vaksinë që është me 4 viruse nga cilët 2 A, 2 B aktualisht të gripit, të ketë edhe variantin të përfshi edhe vaksinën SARS-CoV-2-shit, këto do ta shohim. Do ta shohim varësisht nevojës, po nëse imuniteti natyror ngrihet fort dhe kjo i merr të gjithë, duhet marrim parasysh që do ketë një periudhë disa vjeçare ku do ketë imunitet në komunitet e më pas ndoshta mund të riflitet. Por është diçka që takon të ardhmes, sepse nëse ne do kemi një variant i cili shkakton gjithmonë e më pak smundje të rëndë. Jo se nuk shkakton fare për moment, po gjithmonë e më pak, atëherë kjo do filloj dhe do bëhet si këshill, le të themi, vetëm për populatat vulnerabël, siç e kemi edhe gripin, që themi të vjetërve, të smurve, personave që mund të jenë me smundje malinje, me radhë me radhë, por jo për populatën e përgjithshme, jo me këto sense, pra, këto detyrimet e tjera të tjera. Nëse do të bëhej, po themi, një vaksinim periodik apo stinor me SARS-CoV-2, kjo do të ishte me gjasë bashkë me vaksinat e gripit për do të ofrojë siç afron vaksinat e gripit tani. Ju e dini që Moderna dhe Novavax po punojnë këtë drejtim, pra që ti jenë të inglobuara bashkë do të quhen vaksinë e gripit. Megjithatë, kjo do varet shumë nga si do evoluoj virusi, sepse akoma s'ka gjetur atë fundin e vet. Po më shihni se dua të të pyes diçka lidhur me virusin vet. Pam pra që fillimisht kishim atë virusin origjinal që na doli dhe sfundin e rënd që shkaktonte kur zbristen mushkëri tek disa njerëz e shumë njerëz i humbëm. Pastaj doli Delta, më ngjitse smundja ishte pak a shumë e njëjtë, ka përshtypjen Omikroni tash me një smundje shumë më pak. Atëherë për individin ishte shumë më pak pak më e lehtë, po jo në një diferencë shumë e madhe. Po gjithsesi, pra, shikojmë që smundshmëria apo ë fillonte në po me Omikronin ka rënë shumë. Ka shanse, doktor, nuk dua që është fallxorin, po kuptimin shkencor, ka shanse që të dalë për shumë një virus i rrezikshëm sërish që shkakton smundje të fortë apo kjo është prirja natyrale e viruseve që të zbuten? I këtij virusi specifik, ndoshta jo. Ky tani po përshtatet me ne. Tani a mund dal një virus i ri? Kjo është kjo është sferë kristali, nuk ka një shpresë që jo pra. Por jo. Asnjë bëhet. Po për sa i përket tit, po ka një diferencë të madhe. Pra shtohet transmetueshmëria bie klinika. Tani kush është problemi që thash pak më parë, e shef ndryshe sistemi shëndetësor këtë punë. Sepse dhe ata pak që do të smuhen të gjithë në njëjtën kohë. Pra do të shkojnë në të njëjtën kohë të kërkojnë shërbim shëndetësor. Ky është problemi që shef shërbimi shëndetësor. Kurse si individ ti shef një risk më të vogël për veten, po shërbimi shëndetësor thotë un prap ato qindra shtretër kam, nuk është se po mos muan 1 milion vet. Njëkohësisht unë e di që 1000 veta do kanë nevojë për spital minimumi, atëherë thotë un si kam 1000 mundësi. Pra është ndryshe sistemi shëndetësor si e shef, është ndryshe individi. Nga pikpamja e individit do thoja ngrit imunitetin tënd në çdo mënyrë që është e mundshme sot, se dimër është, edhe ka shi gjërave tjera, përmes gjumit, përmes dietës, përmes vaksinës, qoftë si e imunizuar përpara. Kjo është e rëndësishme të paktën. Vaksinën e kemi në dorë, duket që është arma e
paktën e sigurt. Deri diku na mbron, edhe pse janë prekim i parasysh që preken shumë edhe ata që janë vaksinuar, por që gjithsesi është ndim preken patjetër, mund edhe të pozitivizohen, por kanë një mbrojtje, kanë një mbrojtje gati. Kjo është e rëndësishme. Doktor, shumë faleminderit për kohën. Gjithmonë i gatshëm, doktor Alimehmeti, për të shpërndar informacion të rëndësishëm për shëndetin e publikut. Kemi një njohje tonë.